Bimët që pastrojnë ajrin në shtëpinë tuaj, madje neutralizojnë dhe tymin e duhanit. Vëmendje në këtë video të publial do t'ju njohim me një temë shumë interesante që jemi të prekur të gjithë si shoqëri shqiptare. Në mënyrë që ajri në dhomën ku jetojmë të jetë më cilësor, është e rëndësishme që dhomat aerosen 2 deri në 3 herë në ditë. Disa lloje bimësh mund të na ndihmojnë dhe suportojnë të pastrojmë ajrin në banesë, disa vetëm në gjashtor, por ky rasti me bimën që njerëzit e quajnë si zambaku jeshil, do të jetë ajo që neutralizon në mënyrë shumë efektive substancat e dëmshme për trupin e njeriut, të tilla si fenoli, benzeni, formaldehidi dhe forma të tjera. Disa studime kanë treguar se klorofitumi mund të largojë deri në 90% të toksinave nga ajri në dhomën në të cilën ndodhet brenda 24 orëve. Ai gjithashtu neutralizon tymin e duhanit dhe ndihmon në eliminimin e prurit ose mjekut. Edhe pse i pëlqen ajri i lagësht, klorofitumi rrit lagështi në dhomë, kur uji arrin në gjethe, ai avullon në tyrin e ajër dhe më pas bëhet deri diku në tretë të lagësht. Klorofitumi, në gjuhën e saj shkencore, mund të gjendet në shumë familje, për shkak të qëndrueshmërisë dhe stabilitetit të tij rekomandohet për fillestarët që sapo kanë filluar të rrisin bimë të brendshme. Në pranverë dhe verë u hitet me bullëk, nëse është e nevojshme, në çdo ditë ndërsa toka thahet shpejt dhe her pas here duhet spërkatur me një solucion të butë plehu. Ndërsa në stinën e dimrit, ujitja reduktohet një herë në javë. Për të përparuar më mirë, praktikoni të bëni spërkatje me ujë të vakët një herë në muaj për të hequr pluhurin nga sipërfaqja e gjetheve. Shpesh ndodh që bimët fillojnë të thahen pa e ditur arsyen. Kjo zgjidhje do t'i kthejë ato në jetë. Ju nevojitet lëvorja e një bananeje, një lugë kafe të bluar, lëvozhga e një veze dhe 300 ml ujë. Hidhini të gjithë këta përbërës në një blender dhe përzijini së bashku. Ujitini bimët tuaja me këtë tretësirë dhe rezultati do të jetë i dukshëm të nesërmen. Tretjen mund ta derni në një tenxhere me një bimë të shëndetshme shtëpie dhe ato që mund të bëhen më të harlisura dhe të gjelbëra. Nga krau tjetër, nëse dëshironi që lulet tuaja të dukin gjithmonë të shëndetshme dhe magnetese, përsëriteni procedurën her pas here. Për këto e të tjera, na ndiqni përsëri në Publialp.